Pra tha Abdullah Mesud, nëse i bëhet Allahut Azza wa Jall mëkat me një vend, Allahu e bart shiun dhe transferon në oqeana dhe vende ku Allahu Azza wa Jall adhurohet. E nëse ndodhën si përfaqen e tokës që Allahut i bëhet gjunam, dhe kjo ka me ndodhë 3 vite para se të shfaqet Dejjali, si që ka në anë hadithet për nga merit Allahut, ku toka do të privohet nga një tretë e shiut. Në vitin që vijon një tretë e shiut privohet toka, dhe vitin që shfaqet Dejjali, do të ndalet pika e shiut, ku do të shkon, ku thot Abdullah ibn Abbas dhe çdo vet pin pikët e shiut, shiu do të shkon, do të zbret në detra e nuk do të zbret në tokë. Dhe ato ditë, ato vite janë vite kritike, për shkak se njerëzit nuk kanë mundësi, nuk kanë me çka të mbijetojnë të hanë. Për atë të pranishmit e pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i thanë, ja Rasulullah, a dhe vit kur s'ka çka me ngeron, me çka do të ushqehen, me çfarë do të furnizohen muslimanët? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ushqimi ato ditë për besimtar do t'i përngjet ushqimi i banorëve xhennetit. Me çka ushqehen ata? Me dhikr. Me subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Me të përmendin Allahut Azza wa Jall. Besimtar që rezistojnë dhe nuk i bashkangjiten Dejjalit, në veçanti në kohrat e thara, nuk do të pasojnë Dejjalin. Kjo është sekreti se mbar bota do t'i shkojnë Dejjalit për mas, nga se Allahu sprov për to e ka bon që shiu të zbrese me urdin e Dejjalit. Zbret shiu në kohën në vendin e përcaktuar, në vendin e veçan, zhele i thot qelit, Dejjali zbret e shiu në zbret shiu. Bje farën, binë fara dhe rritët gruni. Korën që të momente dhe hanë pasuesit e Dejjalit prej dënjas, për këtë arsye shumica e njerëzve të cilët nuk e kanë të kalitur imanin e tyre, po dhe ato që e kanë të kalitur imanin, për nga meri Allah të frikte se dhe ato kanë mera në sprov, për atë trek për nga meri Allah të kërkoj nga ne që të distancomu dhe mos të bëllë faqomi me Dejjali. Për shkak se begati Allahut Azza wa Jalla është ngrit nga tokë. Walau anna ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal-ard. Tëtë Allahu Azza wa Jalla, sikur banorët e fshatrave dhe qytetit, sikur njerëzit të kishin pas dëro dhe frik Allahun Azza wa Jalla, qëka kishë ndodhë? Thotë Allahu Azza wa Jall, ne do t'ja zbritshmi bereqetin prej që elit. Imam Kortobiu thotë, bereqeti përmendur nga që elit ashtë për qëllim shiu, ndërsa bereqeti përmendur prej toke janë bimët, nga se bima nuk ka mundësi të bimë, vetëm pas bereqeti që e prekën nga që elit.